Jo. Jo. Kjo është e supës. Jo. Jo, po, vëzë, unë nga shpi andrua të gjallë, se jo, është me qitë këndena. Qita edhe thikën, anaj? Thikën, po. Thikën? Thikën, po. Zbe shako ma vetë, be, këto, be, ku dim, be, kjo, ti. O, jo, po, që për atë, veç me botën e lavat e me kitë gjakuove, se jo që të shka. Ti a mujtë me gjithë të femën mërë halo. Qëre ti, shoqi, për që si të huja, ka 200 ti martoj. Po shumë i bo, a, kësë besa ati ju ka pik veç do një shqiptare edhe pik ta koleto. Gjakov, shkru e shve që këtë nërgjendën ti me atë, se e kemi për të tirë me akëri që të punë këti qabë, ta e kemi obleshe. Po, ma, po, ma, kësë për dija ka vendosë e ka hitë mukona, që është mukona. Për muje, heqbe nuk o më rëndësi. Epe qështë do më rëndësishe të vullën? Qështë do më rëndësi? Regli i parë më smukojnë e Gjakovës. A, e Gjakovës, ja. Ja. Bravo, drejtar. Bravo, se sti s'fol, s'fol. Vishkort fol, ja që lanë. Qëre, për muje është më rëndësi veç mukojnë njeri mirë. Edhe më smukojnë atin e fukara që mi amësu se ndit pis fillimi të një. A duhet femen mukojnë gjithë qysha? Sasen? Bombe? Jepe që është bombe? Që është bombe? Po, ko bombe sasa shë e të vullën? Po, a ke thonë mërti që bënë sasa qysh? A tha bënë sasa se këti i bënë qësi? Po, a ke thonë ti zbënë sasa? Te a je këshiltarja me, a ki për të tjerë të atë me më këri që mua? Mirë, zbënë. Fa sasa zbë sasa, o të gjoj, me ditve që toka me qëllën buat bashkë të s'ki me më shtia të në familje. Mira mu që shtu du me metën be, a ti be që si kom rendet me zgedhë në nështi. O, a ke po me qesha sasa, ti shkën dhejti me to, si me shku vete, vesh të hup dësh me thirë magnetafona të krakohet sasa. U kri. Po, hup aja, hup. Gjesikan. A jo në shmajtët ja? Po, ku jebe ma herë, ato... Qabi, Alonso! Shepi të vove, Gjesikën, e kema që e kje që Gjesika shej të vullën. Jebe, ati që shë Gjesika? Ti, për shemëll ati, e këti dosmen, muzikën matë mirë ati e merë, ja blin fustanin matë mirë që ka begeniesën, këtë pare të arqën, kër t'ja punë ati me shdrip shkallëve nuzja, mungën Gjesika, hec gja. Ja, po mungën të do. Aha. Shka tu pa dok, gjbanja që i dalë me to? Që be, pa ta dalë në silë ati me to, një ere pa ta zgjithë një restoran ati natyrë. Ajo janë njësi me mbledhë kranë dhe ati me qitë fli. Që pa shqipë dhe një dark, ato një... Ja, në dark, në ndryshë, vëlla. Ja, po, gjbanja për mpëlqenë mu si ideje, shumë ideje mira. Se ati që shë janë ata ajo e tropojës, ati farë që mirë ko, a që ko besë. Ja, po gjeli mirë, po. Bro, Halikov. A, Gjabi, Alonso. Pep, tu e studentja me numërin 66 që të lajmërot të zirja drejtore. Prejtë mërë një herë, o drejtore, prejtë mërë se ndo procedura, do se në kina mi bota mua betë e qysh? Jepe, po, shako këti gjelit për pëlqen, a buve, qabi? Për muje o kri. Aftuat studentja me numrin 66, në fakt që bërë që të vishë të zirja drejtorit dhe ju lutëm ate mërë një sasë salatës bon apetitit me veti, falimendere. Mos! Shobove. I desertit? Se e thëtë mështin, o dhe gjallë. Mërë tjetërin të madhin. Jo lugën. Pjurnin. Ez be shapa ma vetë be këto be, po këta deri gjeme durë be ka në umër ati? Jebe me gjeme, veç lafë me bo! Studentja 626, për qam ke thirë? Ate gjëmëra, ate unë që! Shkuvone se kom mësim me japë. Unë që gjëmëra, ate se kemi me vojnë një temë mjaftë serioza, do me thonë... Për të më thënë, mjaftë serioze. Mas me bashkojmi Shqiprinë. Në që ofse më këthirë për me më marrë lavatriqën beko, harroje, se në përmysë tonë që kjo dyja e zezë, une nuk loj mo roba me durë.
Je me farë valjetëri që nge atë ki peshesh për qabit. Për muhe. Ki që të rësend kemi me folen. Pra, studenta të dashur, dashur, javën e kalume patë mundësi me shku me vizitu pyllin e arinve Prishtina, Prishtina. Aty po besoj për së ofërmi me jemi njoftue me mbrojtjen e arinve dhe jetën e tyre të egër, egër. Këtë javë, përgjësisht do të flasim për mbrojtjen e faunës. What's it? Klasja ke njës me pibira? Pa valla, prof. Ko morë drejt prej drejtorotit shkullës edhe prej bira Prishtina fabrikës. Prof, këtë sanë mund nuk më nësh me manol. A e dim pse? Se bira Prishtina është lëqk, mas pori është e Prishtinës. Une jam i Prishtinës, nuk më nësh me manol. Prof, më nësh edhe me më qitë jashtë, për une këto kur me nol, heq. Ani cit, në boftë mirë. Pro, studentat të dashur, të cit... Moni, ka më këto? A ora jote është, da? Që ora jote, jo e jote, a qëshu ora jote është? Më falë. Student i dashur dhe ju... Shë e ka po më këtu arë, qështu i ka të më najta? Po, kom qefë me të potu ligjeru. Grajti! Oh. Mirë, student i dashur dhe ju ka të nara këti. Sot do të flasim për parën. Parja si karakter, parja si letër, parja si shërues e gjitha plageve jetësore. Unë, si person, me një të kalumet hidhër dhe me një të kalumet lumëtur, me plot gojen mund t'ju them se parja është gjithë shka. Dë bëftë mirë, Ramon. Lullet në borë jënë pare. Qysh be, profesor, lullet në borë jënë pare? Pare jënë sasa të pare. Po qysh s'po kuptoj? Ret, sasa ret? Ret jënë pare, boco. Asfalti që bëjmë shlajfën to është pare, edhe vetë njëri është pare. Ndit sodit, mund është mi ble njërin glanz të ri 00 nailona veç a ki pare. Ja, shumë ga be bje, prof. Njëre së ne ble me pare 00, veç kjere në 00 më është me ble. Astrit, ngo profesorin tonë. Ngo profesorin tonë. Rahen ata njës që thojnë, lumëturia vjen prej librave, prej këngëve, prej prallave. Jo. So ma herët që mësohem me realitetin, ash ma herët kemi me qenë të lumëtur. Për ndryshe, a di që shkina me metë? Me një klarinet shkynë që të qenë semafora të mundu mishti njës me kesh. Kini vera fili shkym. Dëbë fili. Sistemin cilin jetojmë ka vjetë. Shka ki, Sasa? Kosh mëre ka vjell? Sistemi, Sasa! Aha! Sistemin cilin jetojmë ka vjell, ose ma mirë me thonë, është të japë shpirt. Këtë van, ose këtë planet e ka pëshur drej që i bëco. Profesor. Po shpirtin e halës që ki me bonaj pytje pa lidhe, ma mirë me sëmë falheq. Jo, profesor. Falë. Vishdeshta me të regu se gjbanja mungan. Se ka shku në drejtori, ajo më nuk është në mesin tonë. Krejt që ka dasht, a mi e thonë, studentë të dashër, është që u dasht okupatorin mi largu, për mi marrë vesh shfar popële jemi na. Unë personalisht këm apliku në Australi për do më shku. Po. Edhe vishë... Ramon, rema shaki me po këtu? Vishë jëmë tu e prit një përgjigje. Pasha shpirtin e Bjordit Hakis, grun në sjetëll, djallin gjep, në bishtar planit, qështu që e ka më shku, si flamur dhe atje. Qyshbe, profesor, djallin gjep edhe bishtar planit, s'po kuptoj? Qestu të ndrashë, për shembol, unë e foli këtu për tema shumë të rëndësishme, casa qohet bën pytje shumë të rëndësishme. Kjo është shumë e njëjt, me Evropën edhe me botën, që na servojnë me sene shumë të mira, cilat i shojmë në internet, në televizion, e na shkabojmë, na bëjmë turbo folk, se shpirtin e kina qasi. Na nuk dim shako mrapa murit. O profesor, mrapa murit është qeshmja shkollës. Student dashur, ndoshta mund t'ju duket se une jam ka dhënë ju jap energji negative. Po jo. Në këtë vend, kur gjë nuk ndodh, boco. O, bravo. Bravo, qashtu, halal të këta shumë i qartje, që ta tregën e ty prof një rast, se vlon ta me kam pru prej burgë, ta vrem spogjën, ta beden. Edhe ta që bëva kia, këtë tipja, dhe qapë thët, ta pa du me bën një kërkes më këthuj prapën spogjën burgë. Ta është pëse më ratën, përgjava, pa s'ko fajnë se nuk rrjet këtë. Jesë shumë njerën aje ka rrje, ma mira tjenë se këtë, prof. Se adet dhe, vazhdo prof se s'po di që më thvulli.
Darush të ke, që Kosova dita ditës bashkën drejt bëjës. U, Darush, da i gati, ja? Durët në dejmë brylle, e kësha thuj. Thuj, Darush, po Evropa ku të vjen këtu Evropa, e mledhë i njëren, në mledhë kretë senat matë mira, në mesim vetëm shoferat atyne, edhe ati shathojnë, thuj, Darush, thujnë, kini lypë në Evropë me hi, që është përkujtoni ju? Profesor! O, profesor! Fal! Pse nuk pjashenon mungesën gjbanës? Qësa se gjbanë? Edhe një fjallën zërpigues, ta pukin e ngojt ashtu! Qysh, profesor, së mora vesh? Shpirtin ton ta shkyfsha, ta p***n e gjenazin tonë, bërbe ta p***ha, ho ç***n që ashtu të t'lash, bërbe n***n, plësht bërbe n***n, ku e ki i bishtin? A thonë bre pak ma qetë se ma nëzërë të gjumin. Na jo që si mi ka muj me dalë prej tranzitës. Qa pëthu, presar? Na jo që si mi ka muj me dalë prej tranzicionit. Po tash, edhe rendi ri i botë njërë do më instalu këtu. Kënë e Evropa, manin manë shka pjo thomë. Nuk ka mu ditë kush o njusja e kush o dhondri. Arshintor, edhe në Gjakova? Jo ma shpa në Gjakova, jo ma shpa në Gjakova. Po na vetit, Arshintor. Profesor, s'pajtona me teorim këntone. A jo, Bambia? Jo, se këshyre rastin e kolizion në verzum, ta kompleksan Evropën, ti falvesh për veti. Që di lasht? Hec, di lasht! E që s'po dalë, pa që e sop, hajtë në zërëm. Mirë! Që ti, për muje, është shumë e rëndësi më konë njëri mira ti edhe i fjales. Se, për një me unë e gëmë shumë pare, amo, shti, për du të një grua ti që më shtin, që shme që biznisin të parë atine? Baba, qabi është gjallë 4x4, dhe me longën e me 4, atë nuk është gjallë që t'le në lëqë, atë nuk është në e varë kilë që. Je ka të mu martu me mua? Pa. Qete atë, se unë t'isha ku në vend të jetë, dhe me thonë nuk isha bu zgjidhje qeter pas qabi. Aso në kur pasha kritë e një sredi. Për mua nuk është me rëndësi parja, edhe asë bukuria. Për mua ka shumë rëndësi me konë burri burr, e burri mirë shumë e i nërshëm, edhe me e pasur shtrinë të kujme se shashtu do boba. Edhe a që dorë ngruati? Shumë, ketë knasën. Haj pra ditën e mirë se unë përshkaj. O, hëngjë, hëngjë! O, hëngjë me se kete ka mirë kuptu ketë fjallë atë uve, të qapët isha të dhonë me. Po, a rreti gruin atë. Shaje me të folë me, po, që ishë me rreti me gruja, po, pa, ti me që gruja është si, që shkepe kjo? Si pendan. Jepë ndryqe ke, gruja është si... Krahi gugut kës. Në gjashtu di shka për ndryqe për qëre, gruja është... Yes, krahi bullas. Ja, po... Qështë për na i ke do sende qështu për dhe... Qështë më kujtuhet... Nuk është me rëndësi ma kjo pun, ndark në rëndëso. Në sa në darkë një? Në ozët një. Nuk është me rëndësi darka, se sa është me rëndësi unë e ti mu njoft, me full e me njoft një tjetërin. Ja, po, mirë a ka që të, mirë e keqë bërë. Shkën në klasat e në orë të mësimi, sepse një orë e quar dëmë, dhe tëtë është një orë e quar në burga, dhe tëtë është e jena e dore. Ditën e mirë se unë përshkaj për i hapi dhe roba në gardë. Shumë e keqë për po veshët. Shumë e bua që, për të është e jablinat e një partë të shakatat e në reqe që në të brisa, për të... Veshë të po bu mira. Po gjithë qishme për qare s'go. Hej, kësherbe, a me blebe që të helikopterin s'podibe? Cilët vetë bërë ki? Kë kjo është all trajmer është kjo për kjene vjetër me. Shqipi të volë ki është drejt, a? Që me qito ka ikë për ertë parë Pablo Escobar i pi burgit atyre. Ja, be. Ja, blebe, gjithë qishme, bërë një tosha dhe loj. Gjithë qish. Pasha zëti, kreju rrich mimi milit, ne as mili nuk osi për para. As zëjtini, beson zët, as tepsia të hojrës mund është me gjithë. Dikjush ma për para aluminka t'jën kon të mira, tepsia të rona. Ta është dikjush edhe me lypë aluminka s'ki kërkon se kretë falë këto në Kosovë. Pisi ka orë që këj malikinës. Për para mi pas mëshru aluminkë dikujt kresë, në toke kështë qitë. Ta është fëmija luj me aluminka dhe ty besen si gjonë. E ti me shpar tepsie, përpunë. A mu mi vjen qika motrës pe Turkisa, dhe nasi hasë aluminka që janë. Ti bjen këtu, a shkon atje ime? Jo, këtu mi bjen. He, me i qik, po shka ka lidhe kjo shka i ka pol, ti ma ato shka thashune.
Me bo me të qu shpullt bia, ftyrën ta marrë. Bon, la drejtje, dhe një ke gënjidje. Ka lidhje si do është ta me lidhë, kejtë falco këj ven. Dje dolla me qikën allës me bletesha për groshtat zona, se më të mastet më djetë e martes, edhe vërca nej, vërc kënej, a i kia si kitë dy tre butike në Kosovë. Krizo vlo, edhe ti mund bosh interesant, të s'ka lidhje me temën. Ke që të tema që më t'i fol, kanë lidhje me ekonomi. Profesor e shpulla? Falla dhe ti profesor më s'ma bërë punën, se bo me t'pos, mëj me duru. Mirë. Qa po më këqyrë ti? Po në la dreshit, bë toksi një hen. Musë më bëftyra mu se të shkyja, më rëvesh. Ka pi gjeni bre qëto? Ath një a dreshit, po ti në kokë të boj, oj lahuza, e din ti këtë punë. Po është zotin, po ju bëj bëjnë zota, silën një mirë me mu se valoj me mu e nuk jo qëtë. Vreda be ju bëj ju ho për zgjolli krejtë, vë njo ka njo. O vlogë është, ha? A imterit, 24 orë bile. Qa që po, ta unë tash ju e dini. Teta Sabri, bravo t'koft. Stima, jo Sabri, stima. Tetja Stimja, bravo t'koft. A ti pse po m'pëlqen? Se ti qysh pjathun ftyr, rap, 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 rap. Miro, Sasa, miro. Ti po thu profesor që tash me pare i blin krejt, që to e kuptova. Po s'po muj me kuptu fjalimin apo fjallin, kuptimin e soj si qka doshte ti me thonë. S'jom ka t'kuptoj, hetem. Po dhe? Ti the që me pare i blin krejt tash. Thash, thash. Po dhe e the? Edhe? Se që ku pëm, po ku t'na si shpesh e pëm ikim mandi të fjallë. Mëte masi e ka që i interesun pëse për kotësh, masaj që shmër tjallë s'pët vje marra me plejt nërë nëmësimit. Pa shas, zotin be Gjakovës, po kam qef asune, po se peshtri i kry që të në qësh, me njerë po merë gjumi. Edhe një me aki, një kur thujnë, gjumi është sa gjysa e dekës. Shka ki me i sasa tash? Profesor, unë e ma kur njetën tem nuk me flej! Oh, ajo ku nga lësha që jetë pluma s'ka sa e me ne, po e mirë është, dhe. Shushtë dhe profesor nuk liva? Qashtu besëm, qashtu bravo të kuovët, atë qëthë e mirë, apo thëndrishe që shtu një Prishtina litë, atë thëshërim, a? Po e dhjë le punë ndër mirë shumë, së amin. O be qështë edhe, po ti që ka të punë e bërë, nërma gjithën. Atë ndre që mirë, se më së përna të të sunë dhe minë e farë loqka, a? E që loqk a loqko mënë nuk e ti, po me dollë pokis me ta. E, me slama. Sam, e vëm ti me qëtë, ana, ati që është qëtë? Më po dhe bo mund që atës jetu për lu shërët. Po për që është bo mund, në që për po pro? Për sa e kërinde? 3 minuta o kryer. Shëqe, ti ka të talë për s'ka dole po në punë të onda, më s'ta din. Po, shumë baja dhe mo, shumë për një. Apo me më është për masinë, se një që po dhe o këtë interesant të prishë, me nëse në leje që atë e o po. Që për nëllë? Vesh më më kanë dhënë që je për prisë anaj mirë, a? Jo kjo më prisë, po jo prezerë, po. Po dhe është atë qëllë, që arrunë. Apo me më është për masinë, se për prishë, po? Ka dojnë pa përna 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 qëtë masinë, qëtë masinë, se ke kjo masinë e përra, va që vërë. A o krishë që? Po, po, krishë. A i gjimë? O, shë që ti koke për e grove, e. A, pa në verë. Meshne. Kush meshne? Ia, ja. Ja, fër me shnetë, o t'i gjore t'i kitë kitë që tërsen, shasja rreja t'i lastrën e krejës, nuk kuat për me shnetë, ajo, a? Luka, veç, po shkritë t'i sretit më shumë, a? Qa përja ke hungër bukë, veç? Po, hajtë shte. Më falë, sa ma, shlëngo. Muzikët e t'i këtis, po? Po, po, këtë muzikët e t'i përë këpër, ka ta me, a sa do t'be? Nuk o nevoj, ku që esh, t'i nevoj. Ime që është t'ka nevoja ti ke punu për me orë që ke ditë atë, po këm qepin edhe një pak që është t'vojnë me t'alë unë. Ja, pa në dirë, shumë s'ka nevoj, t'i njerë.
Ma vje keq atë, nashti 500 nuk janë paka. Po se t'një ndosh atë të pranon, po tëmë që nuk ko nevoj, për mje ke, edhe kur zhë, t'lirinë. Te shoqe, falenderë shumë, ha? Ti ko ke për Evropë, shoqe, hej. Gojë ti që këtë qabe, në ata që në përëndime që mi duni diqam bashk, rrujnë pare, be. Ja, falenderë se dhe tëmë shumë mirë, nuk ko nevoj. Falenderë, ha? Ditën e mirë, ha? Ditën e mirë, shoqe. Pik ta koleta. Heq, sa në s'kon këtë ban, edhe pik ta koleto! O, hetem! Falë, Sasa? Po mdo këtë një mua abet në kamet, në gjysë neve dëve. Jo, s'pëm kujtuat. Qo ma beti? Qysh bre nuk po t'kujtohet, atin që ta gju isha atëherë. Jo, mos, Sasa, mos, Sasa, se s'jom unë e aty në punëve. Mos edhe jo femna shumë kërkesa, edhe unë s'jom që ja plesoj të shirat, mande. O, oh, hetem, ti qysh sarë për shkoj me flajt, në dhomë tem, po më rrenë zonë jatë që tu të veshe. Ha. Po, po, dhe se i kena dhuma në gjithë. Jo, nuk është për ato, po të qysh a ki po kur e dënë t'i kënë, edhe nëse e shë një majmon në rrugë, do këtë që ato pëshe. Jo, jo, Sasa, mo mutare, mo më sëmë kushta. O, hetem, adin dhe qysh, une jam ta mam për lidhje serioze, se une ty të rigate, hetem. Për shambull, nëse ti ki temperatur, une ti bëj qërapet me alkohol, nëse ty t'vjen me vjell, une ta maj balin, nëse ty t'vjen me pi uj, une ta pi uje, edhe ishim kon dhe qysh qifti i par në Kosovë në një open relationship, hetem. Hetem? Ase për më bjerë më kotë ka njerë, që a thebe? Po thëmë pse na dy nuk mujna më kom bashkë, ama një arsye. Po, po pritoj be Sasa. Pritoj be Sasa. Po, paramenaj e të kishe dalë të sonte me mu, unë të kisha qu ty me një qebaptore, edhe i kisha thonë ati agjit bëja një hamburger, edhe moshja komplet, edhe qiti për 2 euro pat ligjona, edhe rashkja bukër, edhe kupe me majonez, se e kom lëq komand. O, hetem. Qysh dhe, Sasa? Thash, nëse ti son të kishe dal me mu, on të kisha qu me një pizzeri, ta kisha porosit një pizz, edhe kisha thonë ati ojgjit që ti pat ligjona për 2 euro, edhe moshja me majonez, edhe reshkja bukër, se e kam lëq komand. O, hetem. A fulle pak ma vunë, be, Sasa. Hajtë se fulle ma vunë. Doq. Duq që njëherë doq, ti kemet mu langa, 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 o doq, apo munësh me marë frym pi frymës, ha? Kalzëm apo munësh? Hetem! O hetem! Puuu! Citi! O, u vanu, bë, të gjallë. Jume, që me vjen bëse kjo vjen me kësi nisha disha, dhe? Vesh, e vesh, pas ka një mes tuve këta gjem, da. A qelë me bella në një që sjallë petrole? Po e qelë me pësa bot nume, a? Mirë dita, mirë se ardhë. Mirë se e gjetëm. Shka jeni për me hongëra me pi? Ka një gotë nafta, te. Jo e pira me nija, te. Më falë? Kën? Meni. Kën meni. Kën meni, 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 me ade... I jam e është shkronja ka funde analfabet, e qa? A, meni, jo. Po. Shosja, po me ti shka shumë mënirë vlaznore me t'pitën? Po, urnër. Sa i kini për rogat jo këtu? Më falë, s'na lehuat me folë për roga. Që vja vi menuja? Ku më dibe që i kanë rogat si në Zvicër, a? Shepe të vojlen? Po, valla. Qe që farfim në gjash për dhe benzen s'kana. Jebe kjo koka gjete, hej. Në palin se ju vënova, mirë po prita dojen sa ma për një kamionin. Qëpërre, mës jakoj për në unën t'i, ja? Pse, kush kujtofte si jam. Kena posë veç nga dy me dollë në dorë bashkë.
Po. Oni, kjo qko ka lypë këtu? Se pa frish punë dhe në senda? Unë e këm posë me dollë në dorkë me qobin, me hongër dorkë me full me ta. Një i tretë, o kam duket shumë i tepërt. A pëse se s'prish puna din, kjo është i familjes atine? Unë e bro, të nga tjeta. Po të nga tjeta, po shka s*** vë dalit a kjesë, anë të nga tjeta, të këshu... Shoka me në mbi këmë, s'me mblion ati me qenë një mi gjestemë, në me fuajle na. O qërë, mobe, mobe se mbla pa gru, o qërë. Po qëmire, qëmire, qëmire. Që se po shkaja të vetura, për e pres? Qepi, që shumë qëllin far hotelë atë që kime shku, garajën e ki direkt, as kesh kamera që të ndalë, jesh as përni shenzun, ato... Që bërë, ka ne bo si pëmelarën në rësune, a? A ki hunger dark? Jo ti be krelja, ma. Që i kom marrë ushta sanduicha, i kom bo vet, i kom përpresh. Jepi, jo, që pëse nga bojnë të një sen të të restorantë të atin e adin? Ane, hajt nesja. Fol, kur kena më fejue, kur kime ardhë me njoftat atë shpisteme, kur kena më janis me bashketue që shosemesh. O, kadalbe, kadalbe, njere, bojmi do një mua beta ti, e pim do një shishe vene, disat nga kuqën faqet pak atine, bojmi do një sen të një. A e rëzën durt? Që ma ti te sa ta di me shabot keshet atine? Puna mor djenë, bre! Shek, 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 me presh njët! Jo, jo, Lugin, nuk jenë të e prish, jenë të e nëreq. Lugin, e kum gjerë një par laminati që pasha besën sy qirë për t'i lejke. Pe prodheke jo ka Gjermanis. Përpacus për Kosovë ish altin një fë. Ish i arzakon shumë që salet me punu, i leves shumë, vang, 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 vang. Ujë nuk pihike, do më thonë, kure lakë ti nuk ajet kjo, ki parasysh. I nxjetë thmija me lujnë to, letë me punu, i lirë me ble, qmim të arsyshëm, dhe ndohë sa thasht e shtrej që të zyre, e të këqyrëm thasht mësë për të pelqenë edhe ty, ha? Qka po doket? Jo, mirë, mirë po doket, bila atë e prama si këka që shdo puna, o gjemë, që për më spriteni kur të kërinë, atë e veç vazhdojnë të me thunë për koridore, dhe atë të borë, po ka përni me mlion gjelë brema të borë, dhe nikon, atë i që shtrane. Ja, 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 Lugin, e të shtrujnë atë qëto, edhe qka shumë rëndësimët atësik, Lugin, është venyl, venyl, një farë materiali i ri që i shdojnë. Pik të akoleto. Hajde, student, hajde, o, stima, bambi, qëne! Ue! Ej, haj, haj! Ue! O, darush, që e dherën, hajde, hajde ma shpet, hajde! Cip, më se prek aty, më zbon, mali! Qa bude, prof? Hajde! Ersëntare! Hajde, ersëntare! Pra, studentat të dashur, si që po e shini, tu e pas parasysh që profesori jua, Jarbënër Gjakova, po ju jep mësim me energji shumë negative, unë e du me bo komplet kundërtën, edhe ju kumpru këtu me, po, një shembul qysh një njerin që të Kosovën e shkret, ka arrit me maru një fabrik pa i një mu kërkosh, kërkosh. Kërkosh. Këtë nota kalu se kini, ja? Bravo! E, do me dhonë peshini, këta aprodhojnë sene tomla, aprodhojnë keksa, aprodhojnë kësine krembanone, asi, aksi, gjithçka, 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 edhe, ej, o cit, mos ga po me mor nëj sen. Allah ka dhe brof, që pa më te kësh mund, mos ta lidhja. E, profesor, që kjo fabrika ka nëj fa lidhje me lopin se këtu në prezen jena. Pa e ka, qysh se ka, këta aprodhojnë omëll. Lopi omën, që e lidhja. Pa hajtë se t'kallëzaj ma vonë, shkojnë amrena njerë e shuojmë që ka. Hajtë! Hajtë! E, cit, cit! Më s'kom në e samë farmi e ka? Ja, Kërgjoski. Që e është? Mërë e kështë, Kërgjoski, pa thamë, që aki? Ka dole mërë burë, së ma kuftan edhe t'jo mojnë kur, ka dole. Eshmo, eshmo, mësë më në qëtë si jo e zbijatë. Hajtë mërë. Ja, dhe se janë, të mjenë. Po hajtë, hec, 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 muzum qërë se më t'ju pëshish pulla. Nuk dëni me ra prej e profesorve t'juj ase kërkujt, po ju i një tri dëni migra për para, e jo me hinë bisht aeroplonet e më t'jam rrët në Australia, në Kanada, ku t'i une. Ju dëni me rrët bishtin e kacinjës edhe me igra punës për para, u e cetë. Ama krembanonën, veni ketë në kamera është. Krembanonën, të për krembanonën. Jepja mërë të. Pa, prav shumë akoda?
Ta vetë kësha, vetë kësha çu shoh. Ale se, hajt boft mirë. Edhe ky zotnia ka shumë të mëmrot për kanot, ku ka vendos me nejt në Kosovë, edhe me çel fabrik. Ky vend që po e shihni është normal, na jena në Prizren, ama përpara u kon pjesë e llopit. O profesor, ne çmendëm me llopin, a ja nisë prapo? U kryta e rushtu kryu, po ju lusë studentë dashur, po ju lusë fart, me ndoni për Kosovë, mos me ndoni vetëm për fund shpinën e juj. Qa shto, profesor, na të ndite muna me bo sarkozm, ama kur gjem puna të adhiju, na do të mi dollë pucat, edhe që robat e me të shutu për nollin, po të për që nevoja. Këta furde? Bambi, mos jam rrëtë të qyshki marak falidhja të shlabu. Qëtë eshta me thonë, me një vend si ky student të dashur, mundeni me i punësu derin 200 punëtor si kur ky zotnia që është shembul. Mirë po, edhe suksesi mas nej nuk mungon, nuk mungon. Ti mund është me shkullën Amerikë, pa ta po të bojnë drejtëra? Jo, ty ve jo nuk bojnë, po ta japin kacinë sa gjysa fush Kosovës edhe ki me heglaj. E, s'ka po dhua prëv, me qëllë në fabrika? Ja, me qëparti nuk e rokë, po këtë tipi ka qëllu i shpërdhitë. I ka qërësyt, kubeka, ka punu, sëso për qëta kilësha. Jo, bare beber me kuq pasule nuk i. Dush më konë si qërë, mi di qënë, pak atë, pak të, pak andeja, pak atë. Shtë Ju student të dashur mendoni që fundi i botës është në Stamboll, ama jo, fundi i botës është bashkë qëtu. Pse pa thamë këto? A peshini sa maqina, sa roboti, sa punëtori të punu, sa prodhimi, të rësët menja që i veç, kur qilë të avoni edhe t'jam rrot në i raketë për në unë! A ka mundësi me dalë se nuk të jodë për vizitorë? Kush me dalë? Na falë, po. Kush me dalë? S'ke pronori kryesor është, shok jemi edhe fort ma kadru, ej! Aaaa! Jemi! Po profesor, as po na qënë tash në bashkë e kuritë në lokum ata? Qërë, që në lajve keni, rosti ma eklatant, jo në Australi, po në Vancouver me të qutu në gatë më duke është. Falinderit se të dua. Shash, kuj në valë atje. Ej, a dini që është provot shëqiri? A e dini? Normal që se dini, që oni ju kalza juve. Më falë, profesor. Shkojnë ata është bashkë ku rritën lokumat, edhe është ato i disi lokuma, edhe na i marim lokumat, i qesim e një kese edhe i shkunim. Edhe ta një bjenë shëqiri edhe që ashtu provohën. Se ta një po thoni, sasa e trullavë zdinë kur gjo, ju jësë po dhejnë se sasa bolle meqme. Bravo, sasa. Hajtë tash t'kallëzojë shokëve edhe shoqeve që është bohët krem banonja. Krem banonja, shumë e thjesht mëre. Shkojnë atë lisi i banonës, mesi me ujit me uj, na e ujisim me qokolatë, edhe që ashtë të pohën të krem banonja. Bravo, sasa! Falinderit, profesor! E, hajtë të shkallëzën atë qysh rritët kikiriki. A, kikiriki nuk rritët, profesor. Kikiriki marohët. E marim dëmbil integral, edhe qesim tavolin edhe i marim dytë kusht e vesë, i bojna shlup, pak shësher, pak kryp, edhe i lujna mu ter, edhe tani e prejmë në mazësi që fare dojmë na mi hunga. Haqë! Ti e... Ta që me mujtë. Këmë bojë herë. Set! A mund është? I qap ty e s'ka. S'ka i qap. Set! Set. Mision të zukesh. Qysh be profesor djali në gjepe dhe besht aeroplanit se s'pe kuptaj? Se kam bën telefoni, kam të dinë se më shumë i kërkushën. Gjerinë? Gjerinë? Alo? Alo? A ti me shfar të pësivu? A mi benja,
Aksion! Mu i vjen qika motrës për Turkisa, ase i hasa lëmin ka që janë. A këtu t'i vjen, a shkona t'i e mërë? Jo, këtu i vjen. A dhe pa u dhe ba? Ja, hajt, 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 s'pojmë i leve të venin. Aksion! Mu i vjen qika motrës për Turkisa, dhe nëse i hasa lëmin ka që janë. Këtu t'i vjen, a? Këtu, këtu. Jo ka lidhje, jo s'ka lidhje, dhe kjo ka të bëj me ekonomin. Profesor e shpulla. Ava, ava. Ava, ava. A këtu t'i bjena? Po, po, këtu. E, ma zonë në keshë. Hajë, ose nalë! Hajë, një loqka! Aksion! A, mu mi bjen qika motrës për Turkisa, dhe nëse hasë lëmin ka që janë. Pëjtë një shpa. Gatë! Aksion! A, mu mi bjen qika motrës për Turkisa. Vjen qika motrës pe Turkisa, dhe nasi hasa lëmin ka që janë. A këtu t'i bjen, a? Këtu, këtu. E, ma zonë me keshë për mu. Jësë të qërë kopë. A bënë për me. Së bënë për me. Së bënë për me. Ja. Ja, ja, ja. Jo, jo, drejt. Shumë, jo me ne e kitë të më tja. Sa shpejtë në zërë rrët, ja? Jo, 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 kjo është e supës. Po, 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 që onë në atë i kështu e ndërbo, a pëtën? Ku më sa më rrët? Po, vesa për të të bajta, me lusit zërë vëzë bajta. Shumë bajta, te për bajta. Hajde, po? Hajde, se! Pse e bërë fani? Hajde, oke. Set! Set! Aksion! Jo. Jo, jo, jo. Të da prit, të da prit. Pse bashkë qatë atë e me? Ku bashkë? A ti si ka u bajtë, kështë të da me?